Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme. Gazeta Panorama çelet me një informacion të rëndësishëm për taksën e pronës. Shtëpitë dhe dyqanet, çmime zyrtare në Tiranë dhe rrethe. Botohet në fletoren zyrtare vendimi për taksën e re të pronës. Çmimet e apartamenteve dhe dyqaneve në zonat e Tiranës dhe në të gjithë qytetet. Hoxha filmoi rrëfimin e nuses që helmoi vjerrën, dyshonte se i bënte magji. Xhaxha i nuses, ngjarja është e trilluar, ta zbar drejtësia. Përparim Kabo, pse nuk duhet shëmbur teatri? Financimi i godinës së re është një farse pështirë. Intervist, fletantar i bordit të teatrit kombëtar, unë akuzoj Ramën dhe Kumbaron, do futen në histori. Tensionet, miratohet gjua Shqipe në Makedoni, Gruevski sulmon Gjaferin. Debati në kuvent, delegacionet, Ruçi kthen deputetët nga udhëtimet. Arsimi profesional, Ministri Ametaj, trajnim falas dhe 5500 lek. Armand Plaka, dizenjatori simboleve gjermane, krijoi flamurin e princ vidit. Nga një opinion nga Kastriot Islami, mban titullin Stephen Hawking, astrofizikani i famshëm, një mendje brillante. Nga Ilir Demalia, modeli intelektuali dhe cubat sot në politik. Nga Frano Kulli, posta e Shqipnis e Tef Topalit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, taksa e pronës, vlerësim i ri për çmimin në referencë. Këshilli i ministrave vendos ndryshimet, tabelat me vlerën e pasurive, zbardhet tabela për të gjithë vendin dhe afatet për pagesën e taksës. Punojnë si derë më derë për matjet, ja kush i nënshtrohet detyrimit fiskal. Lobimi rus, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po shqyrton raportin financiar të Partisë Demokratike, i ja bilancet e partive. Partia Socialiste mori 140 milion lek për vitin 2017. Raporti Komisionit Zgjedhor, ja lista e sponsorve të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe sa harxhon Partia Socialdemokrate. Trafikuan 2.3 ton drogë me skafe, në pranga 43 vet. Shkatrohen dy grupe kriminale, mes të arrestuarve 21 shqiptar. Operacioni në Itali, mediat e huaja, trafikantët në nënhetim prej 2 vitesh. Legalizimet, Aluizni, 412 persona që kanë gati tapite shtëpive, lista me pronarët në Elbasan. Nga Jorgji Kote bëtojt opinioni ditës me titull Ostpolitika e re koreane. Nga Monika Stafa, perëndimi pas gjyqësorit në Shqipëri, vëmendje shtuar ndaj sektorit mediatik. Biseda me Hoxhën, helmoj vjerën me fostoksin, flet xhaxhaj nusës, gjithë historia është sa jesë. Agjencia trajtimit të pronave, dosjet e vitit 1996, pronarët që kompensohen dhe lista me 4900 vet, pjesa e parë e kësaj liste botohet në numrin e sotëm të gazetës shqiptare. Lajmi i mirë, përdorimi i gjuhës shqipe në Maqedoni kalohet nga kuvendi, incidenti me Gruevskin. Ylli merja, si të kuroni dhimbjet e kokës me mjekësim popullore, këshillat, çfarë të konsumoni, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, kleçkat e koncensionit për ndërtimin e teatrit të ri. Zbulohen të tjera detajet të partneritetit publik-privat që do të prodhojë godinën e artit skenik në qendër të Tiranës. Ndërtuesit fitojnë rreth 4500 metër katror tokë për 4 kulla. Si do të mbulohet kalimi sipërfaqeve publike për ambiente tregtare dhe reagimi artistëve? Projekti një punë studentësh. Vendimi, kush përjashtohet nga taksa mbi ndërtesën? Taksa e banesave do rritet çdo vit, duke rënduar më shumë familjarët. Si do llogariten pagesat për ndërtimet e papërfunduara, të pahipotekuara dhe tabela e çmimeve? Votimi në Parlament, Maqedoni, miratohet ligji për gjuhën shqipe. Presidenti Meta, akt historik me rëndësi madhore. Operacionet ndërkombëtare, kapen tonelata me drogë në Itali dhe Greqi, në pranga 20 shqiptar. Avokati Gjokutaj, kokaina u mbajt në Livorno. Dokumenti Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Beqir Sina, raporti lumturisë botërore, Finlanda e para, Shqipëria në grupin e fundit, në vendin e 112. Një opinion nga Artan Fuga mban titullin Na baft mirë Ballokumja. Nga Agim Xhafka, Ertugrul dhe kokaina shqiptare.
Nga Sevo Tarifa, Shqiponja Dibrane, Luftës Antifashiste Nacional Shërrimtare. Specialisti Fadil Kepi, pensioni plot për minatorët e nëntokës, invalidët, nënat me shumë fëmijë dhe vetë sigurimi në bujqësi. Pensioni suplementari ushtarakëve dhe ai parakoshëm për policinë. Ekonomi, Alqi Naqellari, historie bankave dhe lekut. Zef Preçi, 27 vjet bashkëpunim Shqipëri-Shtetet Bashkuarët Amerikës. Qeveria, si do shitet ndërmarrjet shtetërore. Hidrocentralet, ja rëfimi profesor Farudin Hoxha. Pse ndodhin përmbytjet sot? Veprat hidroenergjetike i ndërtuan njerëzit heroik, jo Partia e Punës. Kosto e hidrocentraleve, 50 të vdekur në themele, qaset e vështira si minister, inaugurimi Fjerzës dhe mirënjohja për kryeinxhinierin Petri Radoviska, vin me një rrëfim të plot në brendësitë të gazetës Telegraf. Në rubrikën mozaik dhe aktualitet të kësaj gazete veçohen titujt Kujtim Cakrani, Prokuroria Fjerit pushon çështjen për vdekje nga aksidenti të fëmijës 2 vjeçar. Abdurrahim Ashiku, haresa për mësuesen e Shqipes në Greqi. Aluizni Elbasan, ja lista me 412 emra që kanë gati hipotekën. Ja Bima që përmirëson kujtesën, pastron gjakun, shëron diabetin, ciklin tek femrat, nën testet që garantojnë shëndetin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Shekulli, Rama, biznes me tokat në Bregdet. Pronat, vendimi publikuar në faqen e qeverisë, mungon harta bashkëlidhur. Urdhri me vlefshmëri ligjore të dyshim pezulloj zyrat e regjistrimit të pronave. Vendimi për të mos regjistruar pronat me argumentin se po pengojnë investitorët strategjik. Ardian Serga, projekti i teatrit një kuti e mbyllur, çfarë ka brenda? Krimi në Kamz, Oltian Lami, 10 muaj në kërkim të vrasës si të nënësime. 22 vjeçari kërkoi hetimin në prokurori. Mariana e braktisi 5 ditë pasi i vrau nënën. Përgjimi mes Olti dhe Hoxhës, rëfimi 72 minuta i nusës te Hoxha. Votimi, Maqedonia miraton ligjin për Shqipen, përplasje në kuvend. Aluizni, Elbasan, 412 qytetarët që përfitojnë certifikatën e pronësisë. Gërdeci, Iva Durdej, ma morën vllajin nga duart. Rëfimi 21 vjeçares në 10 vjetorin e tragjedisë së 15 marsit 2008. Shkëlqim prini, rëfen të humbjen e të dashurës dhe plagosjen familjarisht. Diana Toma, diplomat false, rezik për jetën e qytetarit. Presidenti urdhrit të farmacistëve tregon për rastet e para të diplomave false dhe indiferencën e Ministrisë së Arsimit. Tenderi u sjell si Tiranë favorizon firmën me çmimin më të lartë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Koha jon, lëvizja socialiste për zgjedhjet me skenar A, B dhe C. Bashkia e Tiranës nuk fitoi dot nga Partia Socialiste apo Partia Demokratike pa votat e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kryeministri Rama i jep certifikatën e pronës e Kishës Katolike në Elbasan. Miratohet ligji i gjuhës shqipe në Maqedoni. Presidenti Meta, akt historik. Elbasan, Lulzim Basha prezanton në ditën e verës tre taksat që duhet të hiqen. Intervista, Kryemadhi, politika shqiptare të unifikohet në luftën kundër varfërisë. Projekti, kush dhe ndërtoj teatrin? Privati përfiton falas 4500 metra truall për 4 kula. Një analizë nga Alush Zaqe mban titullin Auditime dhe rekomandimet e kontrollit të lartë të shtetit në shërbim të qytetarit. Profil, Hawking, astrofizikani me i madhi botës do të mbetet i përjetëshëm, shkruan profesor doktor Kastriot Islami. Champions League, Lionel Messi dërgon Barcelona në çelek finale, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha jon. Gazeta Mapo, operacioni, shefi prangos 21 shqiptar në Itali, trafikuan 2.3 ton kanabis dhe kokain. Hetimet antimafjes italiane të nisura në maj të vitit 2016 u finalizuan dje me ekzekutimin e të paktën 43 urdhër arresteve, nga të cilët 21 ishin shqiptar, 20 italian dhe 2 rumun. Të dyshuarit, pjesë e dy rrjeteve kriminale, kishin trafikuar edhe 2.3 ton kanabis, heroin dhe kokain nga Shqipëria, kryesisht drejt rajonit të Puljes në Itali. Dy shqiptar nga Tirana shpallen në kërkim, ndërsa të dyshuarit mendohet të kenë përfituar edhe 15 milion euro. Investimet strategjike, pezullohet dhënja tapive në 12 bashki. Pasuri do të inventarizohen.
Vendimi prek 12 bashki të cilat kanë administrim vijën bregdetare të vendit. Në vijim do të inventarizohen pasuritë që mund të bëhen pjesë e planit për tërheqjen e investimeve strategjike. Ngërç është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu, Gjysmakët. Ne jemi gazetarë të angazhuar të njëanshëm, është tema e karikaturës së radhës në gazetën e sotme Mapo. Mëtej në faqen e parë të kësaj gazete vijnë titujt e tjerë. Me Partinë Demokratike në zgjedhjet lokale, kryemadhi, jemi në fazën e diskutimit. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim tha dje se partia që e drejton është e përgatitur për të gjitha variantet. Ne jemi në fazën e diskutimeve për kandidatët, gjë që është e rëndësishme për kandidatët që do të marrë përsipër jo vetëm fushatën, por dhe strategjinë e qytetit në të cilin do të kandidojë. Raportet, Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, jasa shpenzuar në zgjedhjet. Partit kanë dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve raportet financiare, një kopje të cilave e bëri publike në media. Editoriali ditës është shkruar nga Ervis Iliaze, titullohet Financimi i partive, mbarësi të gjitha problemeve në politikën shqiptare. Maqedoni, Shqipja gjuhë zyrtare, ligji kalon mes tensioneve. Pranvera e librit në Leipzig, zhdinamik ka letërsia Shqipe në Europë. Nga Rikard Ljarja bëtohet komenti shenjtëri e ti teatri. Nga Andon Dede, një gjeni si Stephen Hawking. Në brëndësit gazetës Mapo, sot është suplementi Mapo Sport. Luftëtari surprizon Kuksin, Partizani barazim dhe i Vllaznis. Teuta sfidon Skënderbeun, Flamurtari barazim mes tensionit me Kamzën. Trenjeri Vllaznis, Gjoka, lojtarët e mi nuk ishin uri për të fituar. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Dita, që let me titullin Apo shkrien akujt mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, kush është politikani kosovar që pëndërmjetëson riafrimin Rama Meta, dhe cila është marveshje që përflitet në qarqet të ngushta politike. Një negociator në Prishtinë dhe pyetja, a është heshtja e fundit e kryemadhit një reflektim për të nesërme në Lëvizjes Socialiste për Integrim? Çfarë thot kryetari e kësaj partie për zgjedhjet e ardhshme dhe pse është dënuar të bashkëpunojë me një nga partitë mëdha? Votimi, Maqedonia flet edhe Shqip, kalon ligji gjuhës në kuvend. Nikola Gruevski tentoi me çdo formë të ndalonte miratimin. Gjuha Shqipe tashmë bëhet gjuhë dytë zyrtare. Fundi i ligjit 7501, qeveria ndalon tapit. Çdo të bëhet me ligjin, i cili tentoi në vitin 1991 të zgjidhte çështjen e pronësisë, por që krijoi katrahur me tokat. Qeveria ndalon procedurat për dhënien e tapive. U arrëmbeu Odeta Nishani, kisha Elbasanit rimer pronën, i jepet tapia. Dosja, rëfimi nusës, Vjera ishte magjistare, e helmova dhe e mbyta. Nga Andon Dede bëtojt artikulli ditën që lindi Einsteini, vdes shkenstari Hawking. Nga Anton Papleka, heroi ynë kombëtar në veprën e Marin Barletit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Klosi dhe Ngjela. Berisha dhe familja e tij të implikuar në tragjedinë e Gërdecit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja kanë bërë të ditur se do të ndëshkohet. Reforma në drejtësi nis me ish kryeministrin. Idejt Beqiri, Sali Berisha ngriti fabrikën e vdekjes për të pasuruar. Kryefajtorët e tragjedisë e Gërdecit të shkojnë në burg. 10 vjet nga tragjedia e Gërdecit, socialistët premtojnë rihapjen e dosjes me reformën në drejtësi. Thirrje për hetimin e Sali Berishës. Monika Kryemadhi kërcënon Arta Markun, thirrje të bëj kujdes me veprimet, sulmon ashpër edhe ndërkombëtarët. Vasilika Hysi, ja kur do ngrihen organet e reja të drejtësisë, rezultatet e reformës do jenë të dukshme, presidenti do jap autorizimin për kufirin detar. Shqipëria pranë hapjes së negociatave, ekspertët e Bashkimit Evropian zbarkojnë në Tiranë, fillon monitorimi për reformat. Zgjedhjet vendore përplasin Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim. Bazat demokrate kundër aleancave. Kryemadhi frikë për tradhti nga Basha. Fillon konsultimet me Berishën. Në prill faza e dytë e vettingut. Verifikimi zbret tek krerët e gjykatave dhe prokurorive në rrethe. Zbardhen emrat që do të kalojnë në sit. Ndryshojnë rregullat e dhënies me qira të pronave shtetërore. Zgjaten afatet për disa lloje tokash. Ja penalizimet për kontratat 1 euro.
Një koment nga Riza Hoxha mban titullin Gërdeci asnjëherë nuk do të harohet nga shqiptarët. Nga Luan Kurti, 21 janari, viktima dhe paradoksi ligj kanun. Nga Gjon Bushpepa, Hiroshima e Gërdecit. Zbardhen sulmet e Hoxhës në Hrushovit në vitin 1964, shtërmëroi marksizëm-leninizmin, të gjithë bashkë për të rrëzuar, janë titujt e faqes së parë të gazetës sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Gjurmët që thellojnë akuzat ndaj kreut të Partisë Demokratike për lobistët rusë. Lulzim Basha shkoi në Edinburgh për paratë e Binjatas, ngre një pikpyetje në faqen e parë Gazeta Tema. Si rriteshin lekët në pemën e Adriatic Lallës? E 14 fishoi pasurinë me një letër bakalli. A ka manipuluar prokuroria vrasjen në aksident të Çimpekës dhe akuza e rënd për aksidentin e dy viteve më parë? Mediat pranë LSI-s, presion Bashës, po fluturon me presh në pika-pika, mos u habisti nëse Monika bashkohet me Ramën. Një dekad Gërdec, pesh të mdhenjë dhe padrejësia që të çonte kanuni. Cilat janë qytetet më dembele në Shqipëri? Nga Iliri Zeiri botohet artikulli 14 marsi, ose nën flamujt e melankolis. Nga Artura Jazi, kur Monika flet për kandidat të përbashkët. Nga Spartak Ngjela, ka dy faktet e një pasnjëshëm në favor të ngritjes shqiptare në Ballkan. Antena brenda familjes, Grigja mediton me Salianusin për varfërinë në ditën e verës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, qeveria rrit eksport-importin e drogës. Nga paafësia organeve policore, nga Shqipëria është rritur plani arrestimeve që po bëjnë të huajt në masën 50%. Njëri nga dy vëllezrit e Edi Ramës i dashuruar me terroristin ndërkombëtar Che Guevara. Digjë Edi Rama se në çfarë bote jeton Olsë Rama. Angela Merkel fiton mandatin e 4 si kancelare e Gjermanisë. Basha uron Merkelin, rikonfirmimi lajmi mirë për Europën dhe Shqipërinë. Skandali, Rama dhe rusët e Gunvor vjedhin 75 milion euro nga taksat. Pezullimi ligjit 7501, tabaku, Rama shkeli kushtetutën, përfitojnë oligarkët, jo pronarët. Arkitekti italian Stefano Boeri qartoi planin urbanistik të Tiranës, po hetohet në Itali. Shtohet për mbytja në obot, rritet niveli ujit nga hidrocentralet. Voltana Ademi, çfarë duhet të ndodhë tjetër që qeveria të shpallë emergjencën civile? Miratohet ligji, Maqedonia flet Shqip. Parlamenti Maqedonas ka miratuar ligjin për gjuhët duke shpallur Shqipen gjuhë zyrtare. Presidenti Meta, akti rëndësishëm historik jo vetëm për Shqiptarët. Partia Demokratike, hap kyç për stabilitetin dhe të ardhmen europiane të Ballkanit. Në rubrikën forum, vin titujt, askush nuk mund të vër veto për ushtrinë e Kosovës, flet ndihmës sekretari Amerikan i shtetit Ves Mitchell në Beograd. Nga Kastriot Islami, artikulli Stephen Hawking, astrofizikani më i madh i botës, do të mbetet i përjetshëm. Një dosje nga Kastriot Dervishi sjell çfarë mësoi në shkollën e Saukut, punëtorët operativ dhe programi sovjetik i shkollës, janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Standard, të fundit në Ballkan. Instituti Vjenës dërmon Shqipërinë. Moto e qeverisë, braktisje totale të varfërve, liri pa kufi për miqtë oligark. Nga shifrat e punësimi tek të ardhurat për frymë dhe pagesat, Serbia, Maqedonia, Bosnjë-Hercegovina dhe Malizi janë të katërta më mirë se Shqipëria në drejtim të ekonomisë reale. Raportet zyrtare, zbardhen financat e Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Debati mbi lobimet zbulohet shumë e Partisë Demokratike e raportuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Intervist ekskluzive flet Bujar Nishani, ish presidenti. Shqipëria po kthehet në bazën e mafjes kolumbiane në Evropë. Si e shoh debatin në Partinë Demokratike? Një opinion nga Artan Fuga mban titullin Në baft mirë Ballokumja. Nga Ndriçim Emeti, mos jetoni diplomat false. Fajin nuk e ka ministria. Fajin e ka Saliu. Fajin e ka Saliu sigurisht është në Thonjza. Vendimarrja, Parlamenti Maqedonas miratoi ligjin për gjuhën shqipe. Meta, një akt me rëndësi madhore. Zgjedhjet lokale, kryemadhi, Lëvizja Socialiste për Integrim e përgatitur për të gjitha variantet, si për planin A, B dhe C. Pezullimi ligjit 7501, opozita, shkelet kushtetuta dhe një nga pikat kyçe nga Bashkimi Evropian për çeljen e negociatave. Ngjarja në Kamës, helmoi vjerën se e dinte magjistare,
Familjarët e 21 vjeçares mohojnë akuzat. Drogë pa mas, sekuestrohet 686 kg kanabis në Korçë. Në kërkim pronari banesës së aksionit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi, jeta e vështirë e shqiptarëve. Monika Kryemadhi, politika duhet unifikohet në luftën kundër varfërisë. Intervista, kryetari e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dalja nga kjo gjendje mjeruar ekonomike duhet jetë shqetësimi kryesor i klasës sonë politike. Vetëm kështu do të mund të garantojmë një të ardhme vendit. Intervista e kryetarit grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili. Heqja e familjeve nga ndihma ekonomike, qëndrima moral dhe mizor i Ramës. Nga Ylli Manjani, komenti veprimet e qeverisë kundër kushtetutës janë bërë rutinë. Festohet në Elbasan dhe në të gjithë Shqipërinë dita e verës. Presidenti Meta, ripërtritje shpresës dhe optimizmit për të gjithë shqiptarët. Shkrirje e drejtorive të bujqësisë, Edmond Panariti, mira bujqë dhe blektor tashmë mbeten të pambrojtur dhe të pambështetur. Raporti i Institutit Vienez, shqiptarët renditen të fundit në rajon për të ardhurat për frym, rritje papunësisë në 3 vite. Vendimi antikushtetues, pezullohet dhënia e tapive, qeveria ndal veprimin e ligjit, përfitojnë oligarkët. Teatri, kush do e ndërtoj? Privati përfiton falas 4500 metra trull për të ndërtuar 4 kulla, protestojnë artistët, janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, Vllaznia trem Partizanin, sherr për një pikë në Vlorë. Të kujt ngecin në Loro Borici dhe i largohen Europës, barazimi kënaq Shkodranët. Flamurtari barazon me Kamzën, Duro, Jorgji në mohoj fitoren. Flet Mikel Spao, skandali në Lushnjë, kapiteni, arbitri në tha, mos festoni kot, do fitoj Laçi. Trajneri Dritan Çuko, inzis futbolistët të dëshmojnë në Komisionin e Etikës për arbitrin Olsit Ferahataj. Luftotari përmbys Kuksin, Teuta e bën dramë, shkëlqen Gjirokastritët, Skënderbeu të rëndit dursakët në frymën e fundit. Barcelona, Messi magjik, portieri Chelsea, shumë vonë për të mbyllur këmbët. Gjermanët shkëlqen Bayerni, leksion turqve edhe në Shtëpi. Sot ora 21:05, Arsenal Milan. Gattuso, do kopjojmë Sevillën. Serie A, Juventusi nuk e fal Berishën, tani plus 4 nga Napoli. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazeteve që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Kemi dhe një njoftim të rëndësishëm për të gjithë ardarsit, dashamirësit e teatrit dhe të komedisë në veçanti. Pas një suksesi të bujshëm në mjaft skena të vendit, rikthehet në skenën e teatrit Aleksandar Mojsiu, komedia franceze Boeing Boeing, me regji të Kiçë Londos, në interpretimin e një kasti të zgjedhur aktorësh, si Gen Zeneli, Andja Gjunga, Alesja Gjemale e të tjerë. Shfaqja do të jetë, është shfaqja e 45 të ditën e premte, por shfaqja do të jetë të premte, të shtunë dhe të diel në orën 19 në teatrin Aleksandar Mojsiu. Biletat po shiten me shpejtësi, kush ka planifikuar që të vijë ta ndjekë dhe të kaloj 2 orë të këndshme duke ndjekur këtë komedi, e ftojmë që të shpejtoj për transportelit të teatrit Aleksandar Mojsiu për të siguruar biletat në kohë. Dhe tani si gjithmonë, ju ftoj në numrin tonë të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do të ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.